Daja i kërkon Jorgjit, hajde krye e tiri për e nansore për Kuksin. Ishte një finale skandaloze, e prishur krye këput nga një arbiter. A i gjest simbolik i Amdisali, teksa gris kartonin e kush duke shfryr për të lëmë fushën, është një nga imazhet që do të mbahen mend gjatë nga ky kampionat. Një penalti ekstremisht e dyshimt e akorduar në favor të Kuksit, dhe pak më vonë një nga ato penalti Sade, këtë herë në favor të Skënderbeut, por këtë herë e pa akorduar, edhe pse arbitri ishte pak metra larg, nuk lëm dyshime për fatin e një ndeshje që pastaj mori kot edhe me vendimet arbitrale, ose më sakt, gabimet e një arbitrimi të dalë komplet jashtë logjike. E pa mundur të shpjegosh edhe një tjetër penalti Sade për Kuksin me topin e pejt që pengohet nga dora teksa shkon drejt rjetës, por që këtë herë nuk akordohet. Një tentativ kompensimi ndoshta, një tentativ nga ato për të larë diçka me diçka tjetër, janë episode të mjaftueshme për të dalë në përfundimin se kjo ishte një finale që e vendosi arbitri. Një njoll që kampionati shqiptar nuk e meritonte. Nuk e meritonte Skënderbeu, nuk e meritonte Madias Kuksi, mund të kishte fituar apo barazuar dhe pa atë dëmk. Nuk e meritonin pa dyshim as qindra mira tifoz që jetojnë me futbolin shqiptar dhe kanë parë veten te jetë të zhgënjuar. Para pak kohë, Shenea Jorgji konsiderohej një ndër arbitrat më premtues të futbollit shqiptar, më pak i kontestuar dhe i aftë të drejtoj mirë dhe ndeshje të mëdha. Në këtë finale, pa dyshim që ja ka vënd vizën e mërit të ti. Në fush ishte një anshëm dhe shpjegimet përse janë më pak se gishtat e një rëzdor. Në këtë ndeshje, Enea Jorgji tregoj se ose është i korruptuar dheri në atë pikë sa të marrë guximin për të vendosur një finale titulli, ose është i pa aftë në kufit e ullërimës në aspektin profesional, ose më e pakta është frikacak. Nuk ka personalitetin për të përballuar presionin e një sfide të tillë, cila nga të treja e vështirë të thuhet pa patur prova. Shpjegimin këtë herë mund ta jap vetëm Enea Jorgji. Tashmë dëmi është bërë.